Sot e qipa, është folur gjatë se pas Liberishës edhe Meta mund shpallet non grata. Por në festën e pavarësisë së Shobaz, besoi e pat pas shumë kosh, presidenti aktual ishte në krah, ambasadori Yuri Kim, madje mbajti edhe një fjalim në këtë ceremoni. A mendoni se ka ndryshuar diçka në situatën dukshëm dikur të tensionuar mes Metës dhe Yuri Kim, apo edhe në raport me ambasadën amerikane me Shtetet e Bashkuara, kishte edhe një udhëtim së fundmi atje? Mendoj që ka një ndryshim, por mos të exagerojmë protokollin i cili është tradicional. Presidenti Meta natyrshëm do të marë pjesë në atë që ka konsiderohet kremtim zyrtar i selis diplomatike në Shqipëri për vjetorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por në këndvështrimin tim mendoj që koha në cilën ka hyrë jeta politike në vend është një kohë e cila ja ka prishur gjumin apo rehatin në shumicës qeverisë të Partisë Socialiste. Sepse koha e më pashme, ajo e 4-5 viteve të fundit, duke sikur përballej me një opozit pa kapacitete, pa aksion politik dhe pa një lloj, le të themi, aksionit fuqishëm të energjisë të saj politik, të opozitës. Rikthimi i Zotit Meta në pozitën e një protagonisti opozitar, sepse nuk mund të ngutem që them që është, por jo vetëm brenda partisë së vet. Nga ana tjetër, instalimi i gjithë kuadrit njerëzor që është pranë Zotit Berisha, këtu duhet ta themi që e vetmi, po e themi në pikpamjen e imazhit, Partia Demokratike sot duhet ketë kujdes me mënyrën se si e kompozon përfaqësimin politik të saj, sepse jemi para një momenti kur të kujtohet përshtypja e rikthimit të atyre që u larguan me 1 milion shuplaka në 2013, nëse e mbani mend. Dhe janë një pjesë e mirë e eksponentëve që gjatë periudhës së opozitarizmit që kryesonte Zoti Basha u përjashtuan apo qëndruan në një pauzë, në një inekzistencë të veprimit dhe të shfaqjes politike tyre, befas rikthe dhe nëse mendohet dhe konceptohet se kjo është një alternativë që me të cilën do përballet shumica socialiste, kjo është e gabuar. Prandaj rikthehem tek arsyetimi që ne kemi nevojë për një ndryshim thelbësor, substancial, i cili të lidhet me shumë aspekte dhe të mos ndryshojë thjesht vendet e aktorëve tradicional në jetën politike. Shumica socialiste duhet brengoset nga një aspekt që është shumë evident. Goditja që po i bëhet në imazh dhe në perceptimin publik. Imazhi që lidhet me nivelin e korrupsionit, me abuzivizmin, me përgjegjësinë ndaj mënyrës se si administrohen buxhetet publike, e vret imazhin e qeverisjes aktuale, qoftë edhe perceptualisht ideja se sa e keni shquar 1 kilometër rrugë nacionale, si kosto financiare, po kështu për tregjet, po kështu për administrimin me aseteve publike, po kështu raporti midis qeverisjes dhe të ashtuquajturve oligar, pra këto janë çështje që ngjizin tek shpirti dhe frustrimi qytetar, i cili nuk përkon me atë perceptimin që jepni ju zyrtarisht për rritjen e ekonomisë, por me perceptimin e vuajtjes fizike dhe reale që ka individi, sepse ne jemi përfaqësues të shtresës së mesme të shoqërisë dhe sot jemi në rrethana gati ekzistenciale nga pikpamja e jetesës dhe kostos financiare të përballimit të përditshmërisë. Dhe në këtë rast nuk do të mjaftonte shqetësimi, besoj se do të çipa, do duhej mobilizimi për të zbresë realizmi i qeverisjes tek këto kategori, sepse në pikpamjen e ndryshimit të strukturës sociale të shoqërisë duket sikur është zgjeruar shtresa e të varfërve, ku përfshihet edhe shtresa e mesme, është krijuar një shtres që nuk është shtres, ajo e pasunarve, dhe një pjesë tjetër që është e administratorve, ku përfshihet gjithë koncepti universal i fjalës administrator. Por ky është një kompozim i përkohshëm dhe është fiktiv, nuk është real. Një shumicë qeverisëse, një parti e konstruktuar siç është Partia Socialiste, e konstruktuar jo vetëm për arsye të pushtetit qeverisë sa fat gjatë, por dhe për arsye tradicionale duhet ta rikthej në vëmendje këtë konstruksion të cënuar të shoqërisë së vendit, sepse në të kundërt pasaj do të psoni sfidën e ndëshkimit elektoral, jo kur e mendoni ju, por kur reagon qytetari, sovrani që parapëlqeni ta quani shpesh. Ne kemi mbërritur në minutat e fundit, po i lë pak hapësirë për përgjigje dhe kam një pyetje të fundit zonjës Spiropani. Sigur zotit Çipa që ne që kur fillon dita e deri në fund të ditës zyrtare të punës, që është shumë e gjatë, mendojmë pikërisht për këtë. Pra, ne nuk kemi këtë lloj opozite në fokus dhe nuk asgëzojmë që këta janë
në një situatë të tillë, në një lëmsh të tillë, sepse opozita jon nuk janë këta. Këta kanë problemet me njëri tjetrin. Opozita jon janë patjetër hallet e qytetarëve, është kriza të cilën e përballojmë, janë çmimet e rritura të energjisë. Kështu do të ishte. Edhe kjo është qasje e gabuar, zonja ministre. Jo, kjo është qasje. Fakti që se kjo duket sikur e keni bërë natyralitet supremacinë mbi spektrin politik të opozitës fort. Një rritje të tmerrshme të çmimeve, pra ne i kemi shumë të qartë që kjo nuk është një fushë me lule. Dhe që luftën se kemi bërë ne, po pasoja t'i vuajmë ne të gjithë, po për nuk janë të ta keni të qartë, zonja Spiropalli. Masat që kemi ndërmarë ne janë pikërisht për të adresuar këtë çështje, që nga energjia që nuk e paguan ai biznesi i vogël as familjar, sepse rimbursohet e gjithë rritja e çmimit nga qeveria dhe rimbursohet nga buxheti i shtetit patjetër, po janë politikat e qeverisë. Nuk është kaq e thjeshtë. Ne kemi shumë të qartë këtë. Sepse vërtet jo, vërtet energjia është vërtet kjo që po thoni. Ndërkohë që marzhi i fitimit do ishte 18% energjia është vërtet kjo që po thoni ju, por i keni marr parkingun publikut. I keni marr çdo po në çdo pëllëm qytetari kur sot paguan. Dhe një lloj pipamje nuk është kaq sa mund të mendohet. Jo, kjo do të meritonte një debat më vete. Ti hym debatit të parkimit. Jemi në fund, jemi në fund. Kushtonte? Jo, jo, jo. Ky debat që un do të jem un kam sinqeritetin të ofroj më shumë kolegët e ekonomisë për këtë. Jo, më e kuptoj atë që doni të thoni. Pra, mos konsideroni opozitën të humbur edhe ju jeni fitimtar mbi këtë kalë të ngordhur. Shumë e qartë kjo gjë dhe nuk e bëjmë të në asnjë moment. Sepse ne nuk as vetë kënaqemi le që jemi opozita përfitusit më e fortë, vetë nuk jeni përfitusit e parë nga ineficienca e opozitës. Kur ata i bëjnë dëm vendit, i bëjnë dëm të gjithëve, jeni përfitusit e parë. Më fal, se një opozit më ju jeni përfitusit e parë nga ineficienca e opozitës. Një opozitë e qëndrueshme është mirë edhe për qeverinë e një vendi, jeni të bindur ju po, në princip. Pra, në parim, atë po i thojë zonja Spiropalli. Në realitet edhe në praktikë. Në realitet do ta shohim kur të vihet në punë. Nuk është në punë. Ta shohim kur të jetë eficiente, thotë zoti Çipa.